Jam Dilan Reka, vim nga Tirana. Pjesëmarrja në X Factor është një prej gjërave më të rëndësishme për mua, sepse që i vogël kam dashur shumë që të merja pjesë. Të arrish në live është një gjë jashtëzakonisht shumë e madhe për mua. This is a man's world. This is a man's world. Oh, but it would have been nothing. Well, nothing, yeah. Without a woman or a girl. You see, well, man. Take us over the road. Well, mail me the train to carry that heavy, heavy load. Man, make the electric light to take us over the dark. Well, mail me the bullet for the water, like no one made the ark. Without a woman or a girl. You see, well, now think about a little baby girl and a baby boy. Well, men make them happy, 'cause men make them toys. But always a man, it's a strong woman. Man makes money from the other man. This is a man's world, but it would have been nothing, nothing, yeah, without a ja dhe balerinat e televizionit TVKLAN që vlerësojnë performancën. Dhe unë jam këtu me Dilanin që mbajti peshën e gjithë produksionit masë e hapi i pari këtë shfaqje. Të dëgjojmë menjëherë vendimin e pandit. Bravo Dilan, ishte një hapje dinjitose. Unë mendoj që R&B, ky kostum, kjo veshje të shkon shumë që ndro se jenë ujrat e tua në këtë stil. Bravo. Miriam. Pikërisht, duke marrë parasysh emocionet dhe peshën që ka artisti cili hap këtë shfaqje, mund të them që ishte një fillim super i mbar si për spektaklin, ashtu dhe për Dilanin. Ishte shumë bukur, i sakt, shumë mirë. Bravo. Alban? Është, edhe unë mendoj që është shumë e vështirë të hapësh një edicion dhe ishte nervi dur, energjie dur, teknika e dur, ka një vokal R&B dukshëm, po themi të përpunuar, kështu që uroj që të vazhdojmë me këtë rrymë të eksperimentoj sepse është në rrugën e dur. Leona, e kemi skuadrën të ndë Dilanin. Dilan, je një forcë e jarëzakonshme, një talent i jarëzakonshme, një zë super i fuqishëm që me emocionon në gjdo moment që unë të dëgjoj. Bravo, bravo, bravo. Nuk është Bob Dilan. Dilan. Është Dilan. X-Apsir Dilan është kodi në cilin mund të votoni Dilanin që ka hapur natën e partë edicionit 4 të X-Factor Albania.